Një momenti i pazakont ka ndodhur në parlamentit turk së fundmi. Deputeti Burak Erbey ka thyer telefonin e tij me Çekiç, ndërkohë që kundërshtonte një projekt ligj të propozuar nga qeveria, që sipas tij është një vendim i gabuar. Deputeti i Partisë Popullore Republikane që ndodhet në opozit, kundërshtonte ligjin e propozuar që synon të luftojë dezinformimin në internet. Sipas këtij legjislacioni, media sociale dhe faqet e internetit do duhet të publikojnë detaje të përdoruesve të dyshuar për përhapjen e informacionit mashtrues. Giganti mediatik BBC raporton se ligji mund të sjellë burgosjen e të akuzuarve deri në 3 vite burg. Opozita kundërshton këtë ligj me argumentin se nëse miratohet, do të cënohet seriozisht liria e shtypit dhe do të çonte në censurë të hapur. Në momentin që thyen telefonin, deputeti Erbey shprehet: "Në rast se ky ligj do të miratohet, atëherë mund t'i thyeni telefonat miqtë e mi. Nuk keni përse ta përdorni atë." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.